Ajo pra që ju pa të thonë para 2-3 ditëve, që Belinda Balluku do të shifte shumë shpejt drejtësinë, se drejtësia vepron. Ajo që ju thashun juve para 2-3 ditëve, që gjykata kushtetuese boni jashtëzakonisht mirë, që e pezulloi pezullimin e gjykatës speciale nga detyra, dhe se gjykata e Spakut shumë shpejt do të merrte hapet vendimtare drejt arrestit të saj. Ja pra që u bën realitet. Në Shqipëri ka ra bomba. Në kryeministri ka tërmet. Edi Rama po shef gropën e vet. Edi Rama, ky është njeriu më idiot që ka njoft ndonjëherë historia, por që akoma ka idiot me na pësës që e majnë në pushtet. Unë i bona thirrje ati idioti, ati psikopati, që të dha shansi i madh që gjykata kushtetuese e pezulloi pezullimin e gjykatës speciale. Pra nuk e heq gjykata, edhe se po të kishte heq gjykata, edhe sikur ta kishte heq Rama të pezullonte këtë kriminelen, këtë hajdutën Ballukun, gjatë kohës që kërkonte këtë me ngulme, impononte gjykata, askush nuk do të besonte që Rama e boni se s'don të ketë hajdut të korruptuar në kabinet. Por në momentin që gjykata kushtetuese rrezoi ky idiot, e pati shansin e madh në dorë që ta hiqte, ta shkarkonte, ti siguronte paret që ka vjedh, që t'ja çoj, t'ja ruaj, të bëj çdo gjë. E pati shansin ta hiqte që dilte veti lam, po janë idiot, janë psikopat. E majti, t'i jap shansin të gjykatës të arrestojnë, ne e dim se çfarë do të ndodh. Parlamenti nuk do ta pranoj t'i heq mandatin se Spaku tash ka kërku që t'i heqi parlamenti t'i heq mandatin e parlamentit që ta arrestojnë, për arsye se ka imunitet parlamentarje ose parlamentari kjo shura, kjo hajdutja, edhe këto s'do ta pranojnë, nuk do ta heqin, por këto vetëm po i bëjnë gropën. Gjithnjë më shumë vetës vet, edhe po qenë idiot këto të parlamentit që idiot janë, se nuk janë këto, s'kan ato që thot Edi do bëjnë, edhe do të kongullin, do dalin kundër gjykatës, edhe do të shkatrojnë, shumë shpejt do të shkatrojnë çdo përkrahje që kanë perëndim, sepse perëndimi ka kohë që i myll syt, ka kohë që mundohet mos i shoh të metët, po këto po të kalojnë çdo gjë këto idiot. Parlamenti kryesisht nuk ka pse, ato parlamentarë që janë të pastër, ato deputet socialistë që janë të pastër, nuk janë të përfshirë me vjedhjet e Ramës, e të kabinetit të Ramës, ato duhet të distancohen me njëherë dhe ta shpallin këtë si jo parlamentarët, ja heqin imunitetin, por s'do të ndodh kjo. Nuk do të ndodh kjo se zgudzojnë, se si Lena se këta janë krit, një krumbull i njerëzish pa fytyrë, pa kurriz, që quhen këta butakët, pa ata kolonën vertebrale, por gjykatat po veprojnë jashtëzakonisht mirë. Gjykatat kanë pas këto ditë. Përveç ajo gjykata speciale boni gabim që mori një vendim që pezullon atë nga detyra, se ka fuqin, por gjykata kushtetuese veproi jashtëzakonisht mirë, që e rrezoi vendimin e gjykatës speciale që pezullon atë nga puna, nga detyra, që është vetëm kompetencë e kryeministit, kurse gjykata Spaku veproi jashtëzakonisht mirë, që ato do të arrestojnë dhe bile prap nuk e arrestuan që mos shkelin në të drejtën kushtetuese të parlamentares, por i kërkojnë parlamentit të heq përpara
të heqë për para atë që ka quhet imunitetin. Edhe vetëm një idiot që është në parlament për idiotësisë do gëzoj të mbrojt ashtu, se ato i kanë dhënë gjitha faktet që dyshohet për këtë vjedhje në tunelin e Llagëras, dyshohet për atë nazën që ishte nga Tirana, dyshohet për këtë, i ka dhënë të gjitha dyshimet që s'paku ka fakte, dhe nëse parlamentarët ata e mbrojnë, kjo tregon që janë gjithë. Po i bëjnë humnerën Partisë Socialiste këta idiot. Këto maskare, se kanë frikë një strakt gjatë, një pallash, një rrot, një idiot. Sami Gjoka, unë nuk di se si ta shpreh, nuk di se si ta shpjegoj këtë që po ndodh në Shqipëri, por këto paskin kaluar çdo lloj norme njerëzore me këto vjedhje, me këtë lloj korrupsionësh, edhe habitëm si njerëzit e thjeshtë të Partisë Socialiste arrin edhe dorojnë këtë gjë dhe nuk ngrihen për spastrimin e madh që ka nevojë sot Partia Socialiste. Nuk ngrihen ndoshta se kanë frikë se po të ndodh kjo do vijë PD-ja. Idiotët e idiotëve janë votët e juja që keni fitu. Nuk vjen Partia Socialiste në qoftë se ju kërkoni spastrimin e kriminalëve që janë pushtet, se nuk i keni zgjedh ju ministrat. Ju keni zgjedh parlamentin. Ju keni zgjedh Partinë Socialiste dhe janë numër i madh ato idiot duhet veprojnë më njëherë. T'ja heqin imunitetin kësaj kurvës ordinere, kësaj hedutës. Socialistët që janë në parlament, edhe në qoftë se ka ardhur koha t'ja ashtu në orën këtij stragës gjatë, le t'ja bëjnë humnerën edhe këtij maskarajt dhe nxjerr Partia Socialiste dhe heqës të ri, sidomos duhet vinë djem e vajzët të reja, kryesisht nën 50 vjeç, mos jenë këto kriminal që në kanë vjedhë 10 e mot. Por gjanat po shkojnë mirë, por është mrekulli, për arsye se unë nuk shoh rrëzim qeverie, por shoh spastrim, filtrim të asaj që kemi lart. Natyrisht që do t'jetë e vështirë, jam i sigurt që këto parlamentarët që kemi ne do dalin kundër gjykatave, do të humbin krejt mbështetjen nga jashtë dhe do të hiqet koka një nga një gjithë. Shumë shpejt. Sami Gjoka ju përshëndet.